93.2 MHz janë valët e Radio 1, ju përshëndesim miq, kudo që na dëgjoni, jemi në prag të fundjavës, uroj vërtet të keni plane të bukura, plane të mira dhe plane për dalë jashtë kryeqytetit, apo jo Estela, se gjithë kemi nevojë kur vjen fundjava të largohemi nga monotonitë. Si e kalove një herë javën? Përshëndetje Gres, javë e zakonshme. Dhe jemi të lumtur që nuk ka qenë me të papritura të këqija, pra le të jemi falendërues për çdo të mirë që kemi, megjithëse na duket monotone. Është vërtet, por që ka përshtypjen ka prindër që e kanë kaluar javën edhe përsa i përket virozave që ne kemi folur kaq shumë, edhe janë kaq të trokitur tani më në këtë stin. Por gjithsesi, ajo që ne kemi diskutuar është gjithmonë si të jemi prindër pozitiv apo jo? Po, sigurisht jemi në kolan e sërive të misionit pra për prindërimin pozitiv. Jemi sërish bashkë me dëshirën e mirë për ta bërë prindërimin më të lehtë. Unë kam me shumë merak faktikisht që në fillim të çdo emisionit i përsëris në mënyrë me pika, pra në mënyrë telegrafike, mësimet e kaluara, qoftë për ata që nuk kanë arritur të zbatojnë gjëra që ne kemi folur, qoftë për ata që ky është emisioni i parë që po dëgjojmë. Pra normalisht gjithkush që dëgjon këtë emision ose që e ka me dëshirë të dëgjojë këto seriale, është me dëshirën që të ketë një shtëpi pa të bërtitura, një shtëpi ku fëmijët binden me dëshirë, ku sillen mirë me dëshirë. Dhe çfarë të bëjmë me një fëmijë që nuk po sillet ashtu siç ne presim? Pra një fëmijë që nuk po sillet sipas pritshmërisë të moshës që ka dhe të familjes që jetojnë. Mm-hmm. Një fëmijë që nuk po sillet si duhet, pra siç kemi folur, nuk është një fëmijë që duhet ndëshkuar, por një fëmijë që duhet kuptuar. Në përgjithësi këta fëmijë kanë dy probleme kryesore, ose mungesën e ndjenjes së përkatësisë. Pra fëmia nuk po ndihet emocionalisht i lidhur ose në një lidhje të qëndrueshme emocionale me prindrit e tij. Pasi do më shumë më vëmendje, do më shumë kujdes, ndihet i lënë më njanë, ndihet i neglizhuar, ndihet i parëndësishëm. Ne siç e kemi folur, jemi humanët, pra njerëzit janë qenie sociale. Dhe rrethi i parë social më i rëndësishëm është pikërisht familja. Dhe sigurisht për çdo kënd nga ne është shumë e rëndësishme të ndihemi të rëndësishëm në rrethin ton më të rëndësishëm social. Më pas një shkak tjetër dhe këtë e kemi thënë si mund të arrijmë pra këtë afrimitet emocional, këtë lidhje emocionale, këtë atashimin me fëmijën, është që të paktën 10-15 minuta çdo ditë i dhurojmë kohën tonë pa kushte, pra të jemi prezant. Pra koha është ajo që sigurisht, domethënë një nga pasurit që çdo njeri ka, pasurit më vlerë çdo njeri ka është koha. Në nëse ti dikujt i dedikon kohën tënde pa kushte, pra je prezant me mendje, me trup dhe me zemër, me atë person tregon që ti i ke dhënë atij nga pasurit më të mëdha dhe kjo tregon për rëndësinë që ai njeri ka për ty. Pra kujdo që ne i dhurojmë kohën tonë, me prezencën tonë, me trup, me mendje dhe me zemër, tregon se sa e rëndësishëm është ai për ne që po i japim pjesë nga asetet tona më të rëndësishme. Dhe fëmijët të duan pak kohë nga ne, ku të bëjnë diçka që ata dëshirojnë që të ndihen të pëlqyer, të dashur, të ndihen të lidhur me ne, pra të ndihen që ata kanë një vend të sigurt te konstelacioni familjar. Gjithashtu, një fëmijë që nuk po sillet mirë, që po na sfidon, shfaq tekat, që po na sfidon ose po përpiqet të na manipulojë, mbasi është një fëmijë që ndihet i burgosur, i padëgjuar, i pafuqishëm, gjithnjë të tjerët vendosin për të, gjithnjë i thuhet që s'mund të bëj gjëra të mira, se s'mund të bëj gjëra të mirë vet. Edhe duhet të heqim dorë së bëri gjëra që fëmia mund t'i bëjë për veten. Çdo javë le të vendosim për një aktivitet të ri, për një veprimtari të re që fëmia mund ta bëjë vet. Pra ne nuk mund t'i themi ai ti hajde këtu je 10 vjeç që mund ta bësh këtë, kur deri tani nuk i kemi mësuar asgjë. Sigurisht le vendosim për një çdo javë të kemi një veprimtari të re që t'ia mësojmë me qetësi, me butësi, duke i trajnuar dhe duke ia përshkallëzuar. Pa e kritikuar dhe as dhe pa lavde gjithashtu, por duke vlerësuar, dhe jo duke vlerësuar përfundimin, por duke vlerësuar çdo hap drejt përmirësimit. Pra nuk ka rëndësi nëse përfundimi kur u lan rrobat ishte ai i duhur. E rëndësishme është që ajo është në rrugën e drejtë. Pra le të vlerësojmë hapat dhe jo përfundimet, sepse e rëndësishme është që ata të jenë në rrugën e drejtë. Pra duke inkurajuar me vlerësim, ata do vazhdojnë të ecin në rrugën e drejtë derisa të arrijnë në përfundimin e një veprimtarie të kryer ashtu siç duhet.
Së treti unë rikujtoj që kemi folur për zërin e qetë, kujdes me zërin, sepse zëri i qetë duhet jetë prezent në çdo situatë, sado e vështirë na duket, sado frustruese për nervat tona, gjithmonë duhet të komunikojmë me zë të qetë, pasi fëmijët na imitojnë. Pra një pediatër thoshte mos keni frikë se çfarë se çfarë dëgjojnë fëmijët, por keni frikë se ata po ju shohin gjithkohës. Pra keni frikë se ata po shohin gjithkohës se si komunikojmë. Nëse ne komunikojmë me zë të ngritur, sigurisht dhe ata këtë mënyrë komunikimi do ndjekin. Me këto tre hapa, pra kohën e veçantë me trajnimin dhe vlerësimin e përpjekjeve dhe gjithashtu me zërin e qetë, sigurisht që fëmijët do kenë gëxha për mirësim në sjelljet e tyre. Gjithsesi duhet pasur parasysh ata janë mjeshtra për të na matur pulsin. Është vërtet, na njohim mirë se ç'njohim ne veta. Sigurisht ata dinë të na manipulojnë shumë mirë, e dinë se ku i kemi pikat tona të dobta dhe që marrëdhënia jote mos jetë një marrëdhënie tërhiqe mos e kaput në këtë në seri në vazhdim do flasim për pushtetin. Pra si ta ndajmë pushtetin në familje? Duhet të gjithë pushtetin në dorën tonë, të komandojmë gjithçka dhe fëmijët do binden thjesht sepse ne tham do se thjesht sepse ka thënë mami ose ka thënë babi. Sepse ne japim urdhrin. Pra do ndiqet fjalë jonë sepse thjesht sepse jam mami ose thjesht sepse jam babi dhe ne e themi që po kjo është e drejtë sepse duke qenë se jemi prindër din çfarë është më e mira, bëjmë më të mirën për ta, përpiqemi të gjithë ata duhet. Ne brezione kemi ndier domethënë autoritetin e prindër. Sigurisht dhe ne ishim të vetëdijshëm që do dëgjonim se ishte prindi, po do dëgjonim edhe mësuesin klas thjesht sepse ishte mësuesi. Por gjërat kanë ndryshuar pak a shumë, jo sepse prindi duhet të zhvishet nga autoriteti absolutisht, është jashtëzakonisht shumë e dëmshme një prind pa autoritet për fëmijën, por duhet dimë atë lëshojmë pe, duhet dimë se, si që thotë anglezi, duhet i zgjidhim betejat tona, pra duhet dimë se ku do jetë një jo dhe pik, dhe duhet të dimë se ku fëmija ka mundësi për të zgjedhur. Mm-hmm. Dhe ajo që çdo prind ndërron është që fëmija të bëjë çfarë thotë ai, por që edhe fëmijët i mos të shndrohet në një njerëz që shtron kurrizin në gjithë të tjerëve në jetë. Duam që një fëmijë të sillet mirë dhe duam që këtë ta bëj sepse i vjen nga zemra dhe jo për përfitime materiale. Pra na duket si një puzzle që si ti arrim të gjitha këto gjëra që edhe të bindet po të vi për brenda apo mos bëhet të urr për të tjerat, të gjitha duket mua kur po e shkruaj faktikisht më kujtuaj kubi me ngjyra mm-hmm. që duhet të lëvizim faqet për të bashkuar bashkë ngjyrat tek secila faqe. E si t'ia zgjidhim? Pra ngat ja nisim, si ta bëjmë të kubin që ti këto ngjyra të njëjta tek secila faqe. E para duhet njohim ngjyrat, sepse një njeri që vuan nga verbria e ngjyrave, që nuk arrin të dallojnë ngjyrat, nuk mund, praktikisht nuk mund ta bëj këtë kubin të plotësoj këtë. Kështu që e para duhet njohim ngjyrat, dhe njohja e ngjyrave është pikërisht ndryshimet individuale që ka çdo person. Vërtet janë fëmijët tan, po nuk janë si ne, ata janë të ndryshëm. Ata ndryshojnë nga qëllimet që kanë në jetë, nga preferencat, nga cilësitë, nga veset. Domethënë ata çdo gjë, jo çdo gjë, po për predispozojë që një pjesë të mirë të tiparëve ta kenë të ndryshme nga tonat, dhe dëshirat i kenë të ndryshme nga tonat. Kështu që nuk kemi pse të imponohemi, të imponohemi deri tek pjesa e dëshirave ose preferencave, pra nuk kemi tek mënyra se si bëhen gjërat. Unë faktikisht kam lexuar le të themi rrëfimin e një nëne dhe më ka bërë shumë përshtypje sepse shpesh herë e gjej vetë e kam gjetur veten tek ky rrëfim ashtu si shumë nëna mund ta gjejnë veten pasi unë t'ja citoj. Ajo shprehje që ishte duke përjetuar një nga të mëngjeset e zakonshme që nisin dhe mbarojnë nga të mëngjeset që nisin dhe mbarojnë me motën shpejt se u bën vonë dhe tek po i kryte flokët vajzës së saj para pasqyrës rastisi tek pamja e saj në pasqyrë. Vrejti vetullat e vrentura me shikimin e egër, me ato buzët e hidhura që kishin marrë trajta në thjesht të një vizë, pra të rrudhura si të bëra si një vizë, sikur po shijonte diçka të hidhur. Dhe më pas i zbriti shikimi tek fytyra e vajzës që ishte e prerë dhe e venitur. Në të moment e kuptoi që deri në atë çast, pra deri në atë kohë që po jetonte me fëmijët e saj, kishte shpalosur më së miri figurën e një menaxheri toksik, pra duke u përpjekur të menaxhonte të gjithë, çdo gjë, çdo situatë, çdo njeri. Dhe në fakt, roli i një nëne nuk është të menaxhojë, por është të ushqejë këto shpirtra të vegjël. Pra nëna është ai burimi i ngrohtësisë emocionale, ai frymëzimit, i mbështetjes, pra nuk fjalë ngrohtë, fjalë ëmbël, është e vërtet. Nuk kemi pse shndrohemi në menaxher shpejt, vajti vonë, do të bërë kjo, do bësh të s'ke bërë atë, ke bërë këtë, se dorëzove në kohë, dorëzove në kohë. Pra jemi të gjithë kanë përsëri në qenie nënës. Duket sikur nëna është qenie tjetër, pra nuk është vetëm nuk është grosh qenie tjetër. Edhe të bësh menaxher i bie që ke dalë nga mëmësia. Shumë e bukur. Duhet ta kuptojmë që
jo çdo gjë të funksionojë sipas mënyrës sonë të bëri gjërat. Pra bashkëshorti nuk është i keq sepse nuk e palosi batanien siç e palosim ne. Vajza nuk është se është çrregull se thjesht nuk i palos dollapin e saj ose nuk e bën gati çantën e saj ashtu si mendojmë ne, si na pëlqen neve. Dhe djali nuk është i papërgjegjshëm se rrugës për në kopësh ka dëshirë të ndaloj pak të shohë kërmillin të që e pikasi rrugës, kështu që le t'i lëmë edhe ata të kenë atë hapësirën e tyre për të shpalosur edhe vetit e tyre. Dhe duke u përpjekur, pra kur përpiqemi të kontrollojmë rreth çdo rrethan, përfundojmë duke kontrolluar njerëzit që na rrethojnë. Dhe kur përpiqemi të kontrollojmë të tjerët, të përfundojmë me nerva të prishura për çdo gjë të vogël që ata bëjnë jo sipas planit ose sipas standardave tona. Dhe duke u vrentur për vogëlsirat, pastaj nuk do shohim qartë dhe nuk do shohim se sa të bekuar jemi për familjen, bashkëshortin, shtëpinë, punën që kemi. Ndaj është mirë të qetësohemi për gjërat pa rëndësi, mos tentojmë të kontrollojmë pra gjërat që nuk kanë shumë rëndësi. Domethënë le të lëshojmë pe. Temi të lirë. Sepse mamat, domethënë, edhe mos të marrim shumë gjëra përsipër sepse familjarët nuk është se duan një mamë heroin, por duan një mamë të lumtur që edhe ata pastaj të jenë të lumtur. Dhe ato shprehjet shpejt sa herë të kam thënë, por vetësh një herë u bëm shumë vonë, ai ku fugoni e gjëra të tilla që dëgjojmë në mëngjes, le ti zëvendësojmë po të pres, bëu gati mëngjes e mami po të pret, ose gabimet po tregojnë se ti je duke mësuar, pra kur bën një gabim, mos ti kaca fytemi sa herë të kam thënë gjëra të tilla, po këto gabime që po bën tregojnë se je duke mësuar, pra që ai ti inkurajoj që të përmirësohet, mos të prihet, pra mos ja presim krahët. Dhe të le të ndajmë pushtetin, sepse duke ndarë pushtetin ndajnë dhe përgjegjësitë. Pra duke lënë fëmijën për shembull t'i krehi flokët vet, sigurisht do t'i krehi aq bukur sa ç'ia krehim ne, por ama ti keni përgjegjësi. Nuk do të jemi ne ata gjithmonë që në mëngjes të lidhim kopulca dhe drejt. Pikrisht, nëna ka një përgjegjësi më pak, ndërsa fëmia ka një aftësi më shumë. Dhe po ka nga ata që thonë që mirë ja u sollëm kështu me të butë, si thua ti, themi po të pres, po të bëj, pa ata s'do bëhen dot ndonjëherë gati, thonë s'do dalim dot ndonjëherë nga shtëpia, detyrat nuk do mbarohen ndonjëherë, po nuk ndejtem te koka. E po pse ndodh kështu? Pse ndodh që duhet i rrim te koka gjithkohës? E para është duhet mendojmë për prioritetet. Ne prindrit kemi prioritete të tjera ndërsa fëmijët e tjerë. Ne çfarë kemi qëllim? Ne kemi qëllim që ti bëjmë gati të dalin nga shtëpia të shkojnë në shkollë, ndërsa ata nuk e kanë. Ata po zgjohen nga gjumi se po i themi ne çau çau sa vajti vonë, po hanë më gjithë se po i themi ne haje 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 haje. Jo se i ka marrë uria vërtet. Po vishën se po i themi ne vishu vishu, pra nuk kanë, çohen pa qëllim. Pra kur zgjohen në mëngjes zgjohem se i zgjuam, jo se kanë një qëllim që unë do zgjohem, do vishem, do bëjmë gati të dalim në shkollë. Edhe kjo pse vjen? Vjen sepse deri në atë moshë, pra deri në moshën e shkollës, edhe më tej fëmijët janë i kemi trajtuar si kukulla. Pra i kemi marr, i kemi zgjuar, i kemi ushqyer, se duhet i ushqejmë nëse ata bëhen vonë ose se bëhen pis. I kemi veshur, sa ata nuk dinë të vishen mirë, i veshin gjërat përsëmbrapsht ose i veshin gjërat jo të përshtatshme për njëra tjetrën. Pra ne i kemi bërë gati në çdo hap. Dhe ata nuk, domethënë, që në vegjëli janë mësuar të zgjohen pa qëllim dhe janë mësuar që jenë të dorëzuar tek ne. Pra çdo gjë do t'ja bëjmë ne sepse ata nuk dinë ta bëjnë. Sepse ata nuk dinë ta bëjnë dhe ne kemi marrë përsipër barrën e të jetuar dy jetë, pra të jetojmë për vetë dhe të bëjmë gati dhe dikë tjetër, dhe kushtohet numri i fëmijëve, normalisht shtohet dhe puna. Dhe ndërkohë fëmijët janë totalisht pasiv, ata presin vetëm çfarë do bëhet me ta. Do t'i zgjoj mami, do t'i ushqej mami, do t'i veshë mami, do t'i kujtoj mami 100 herë, pra kur arrin 6 vjeç i themi tash do hash vet. Ka nga ata që ushqehen akoma, po për ata që han vet, mami duhet rritja kujtoj që do fusësh lugën, do hash shpejt, erdhi fugoni, or vajtjora kaq, vajtjora kaq, sa të duket vetja si ato radio që thonë ora kaq. Ora. Çdo gjë domethën të paktën ta regjistrosh të hënën dhe deri të premte ta kesh gati. Megase. E pastaj përfundojmë në 30 vjeçar që prap duhet të zgjojë mami për punë dhe përfundojmë prap në 30 vjeçar që duhet t'ja vëri mami bukën përpara, pra t'ja vëri ushqimin përpara se ndryshe nuk të ha, nuk i merr dot as nga frigoriferi. Pikrisht për këtë, duhet të lëshojmë pe, pra duhet të lëshojmë pe nga pushteti që kemi dhe duhet të lëmë ata të provojnë gjëra vetë. Një mundësi e mirë për t'i dhënë pushtet fëmijëve që mos kemi këto luftrat për pushtet, që pastaj kur sepse deri një farë moshë ata binden pa fjalë. Më pas fillon ajo, jo, nuk e bëj, jo, më pëlqen kështu, jo, nuk e ha. Pra s'mund t'i kontrollojmë gjithkohës. Në mënyrë që atyre t'i japim pushtet pozitiv,
duhet ta ndajmë pushtetin me gjërat e parëndësishme dhe me gjërat që ata mund t'i bëjnë vetë. E para moto që duhet të kemi në mendje është që s'mund të kontrollojmë njerëzit, por mund të kontrollojmë vetëm situatat. Prandaj, neve mund të kontrollojmë shumë situata në shtëpi të cilat bëhen mallsherri. Për shembull, çfarë bëhet mallsherri? Bëhet shpesh mallsherri televizori. Shumë kohë para televizorit s'ke bërë detyrat akoma. Prandaj kur kthehemi nga puna, nëse kthehemi rastisht që të kthehemi vonë, shohim që fëmia vetëm ka parë televizor dhe s'ka bërë ende detyrat, po ndërkohë që është vonë bëhet koha për të fjetur. Atëherë që mos i kemi fare këto konflikte. Nëse fëmia nuk tregohet i matur sa duhet për të bërë detyrat dhe pastaj për të parë aq kohë sa ne i kemi lejuar të shohë, atëherë hiqet kabli i televizorit, hiqet pulti i televizorit, hiqet edhe televizori. Pra kontrollojmë ambientin dhe iku, le të themi molla e sherrit. Nëse mollsherri pastaj bëhen, le të themi ushqimet pa vlera që ai ha dhe pastaj nuk ha vaktin, atëherë nuk fusim asnjë ushqim pa vlerë në shtëpi dhe pra kështu na sërish kontrollojmë ambientin. Nëse zihemi se për çfarë të veshim, ai vajza për shembull do fustan kur ndërkohë është dimër, atëherë rregullojmë ambientin, heqim gjithë garderobën në revers dhe lëmë vetëm të dimrin, kështu që atë që ajo do zgjidhë do jemi vetëm gjëra të dimrit. Pra le të përpiqemi po të kontrollojmë ambientin. Së dyti, le ta mendojmë, po ti mendojmë shtëpitë tona, janë shtëpi që janë projektuar për të menaxhuar nga të rriturit. Pra gotat, pjatat janë në dollapet sipër që fëmia nuk mund t'i arrijë. Shpesh rrobat i kemi palosur në atë rend si duam ne dhe mos na i preki se na prish vendosjen e bukur të veshjeve. Pra, sikur ta mendonim që fëmia do jetoj vetëm për disa ditë pa neve, si do ta riorientonim shtëpinë? Ne të vendosim disa gota me diçka që një kontejner uji që fëmia mund ta menaxhojë kollaj, pra që ai një 4 vjeçar kur ti pihet ujë ta mbushi vet gotën me ujë, sepse 4 vjeçari është i aftë ta mbushi gotën sa duhet dhe mos ta derdhi. Dhe nëse në fillim e derdh nuk ka problemi, tregohet se si thahet vendi pasi derdhet, ai mund ta bëjë shumë mirë këtë gjë. Pra mos të dëgjojmë ato ma ujë, ndërkohë që ne jemi me duar të zëna dhe që nuk është aq e këndshme që të lësh punën që je duke bërë dhe që duhet ta bësh shpejt për t'i dhënë ujë pastaj dhe pastaj pas gjysmë muajit mund të kërkoj ujë prap. Kështu që fëmia ndihet dhe ai i aftë që mbush gotën e ujit. Vetë janë gjëra minimale, janë gjëra të përditshme që duken deri diku vulgare. Një bluzë, tuta. Pikërisht, mund ta ndajmë për shembull dollapin në kompartimente. Këto janë tutat që vishen për jashtë, janë tutat që vishen për brenda, këto janë bluzat që kur dalim jashtë, janë bluzat kur dalim brenda. Dhe fëmia tash do dalim vishë bogati, shkon vetë dhe merr tutat dhe bluzën sepse di ku janë ato për jashtë. Kur kthehemi brenda, heq ato, mësohet se si palosen dhe ku vendosen rrobat që tashmë janë veshur, dhe ai merr rrobat që përdor për shtëpi. Nuk ka problem nëse ngjyrat nuk i ka veshur ashtu si duhet. Pra se të kombinohet. E kemi me rakë në sepse neve na duket se kur nxjerrim në fëmijë të rregullt, të pastër, të krehur, të veshur si duhet, le të themi, marrim atë epitetin që është mama e rregullt, mama e kujdesshme. Në fakt, nuk po jemi të kujdesshëm ndaj pavarësimit të fëmijëve tan, sepse kjo është ajo që duhet bëni princip ti mësoj fëmijët të jenë të pavarur, të ecin vetë në jetë. Pra le të lvishet kështu si mismatch, le të lvishet me ngjyra. Ka dëshirë, vazhdo. Pa lidhje, e rëndësishme është që ai e ndjen vetën të aftë, do mësoj dhe ai t'i kombinoj ngjyrat me kalimin e kohës. Ose le të mësohet një 5 ose 6 vjeçar të përgatitë një vakt të thjeshtë vetë me ca gjëra të shëndetshme, tipit ku diun pak djath, një domate që mund ta laj vetë një fetë bukës dhe ja e bëri një vakt zemre, le të themi. Pra, që mos asne mos jemi gjithkohës në presionin e plotësimit të dëshirave të nevojave të tyre dhe as ata mos ndjen të varur për të aftësohen për t'i bërë vetë. Së dyti, le ta bëjmë ambientin që fëmia jeton, pra le ta bëjmë të pasur me mundësi zgjedhje. Me mundësi që ai ka, ai do pyesi pjesën e brendshme të tij që unë kë zgjedh këtë apo zgjedh këtë, sepse sa më shumë ai të bëj zgjedhje, aq më shumë do t'i forcohen muskujt vendimmarrës, pra në thonjza muskujt vendimmarrës. Dhe sa më shumë të mësohet një njerëz për të bërë zgjedhje në jetë, aq më lehtë do ta ketë me zgjedhjet më të rëndësishme, pra kur është mësuar që fëmijët të bëjnë zgjedhje për veten e tij, do ta ketë më të lehtë kur të rritet. Dhe çdo mundësi për të zgjedhur është një vendim. Në çdo vendim i marr, e ndjen atë që e bën fëmijën të ndjejë që ka kontroll mbi jetën dhe mbi botën, mbi jetën dhe veten e tij, dhe duke dhe çdo ndjesie kontrollit mbi jetën dhe botën e tij bën atë të ndjehet i fuqishëm. Mm-hmm. Për shembull, ka gjëra që nuk diskutojmë, pra që fëmia do lahet nuk vihet në diskutim, dhe ka fëmijë që nuk e kanë qejf fare banjën. Dhe ne për këtë temë, që ai nuk e ka qejf, i themi, do bëjmë banjën.
do peshqirin blu apo do peshqirin e bardhë për shkakun. Pra ne nuk diskutojmë do lahesh apo jo, po i themi do mund të zgjidhësh blu apo të bardhën. Pra kjo është e padiskutueshme. Pra nuk i themi a do lahesh tani të ke qenë mami, siç dhe është vendim, ai do lahet. Normalisht ai do thotë jo. Ai do thotë jo. Nuk po e pyesim a do lahet, por i themi rreth larjes po japim mundësi zgjedhje dhe pak a shumë kështu edhe hutojmë. Ai e bëjmë të ndjehet dhe i fuqishëm, por edhe i aftë për të kontrolluar situatën, pra ai po kontrollon ngjyrën e peshqirit në këtë rast, dhe u hutojmë nga zënka që jo do lahem, s'do lahem. Ose për shembull, detyrat do t'i bësh sapo vjen nga shkolla apo do t'i bësh pas një pushimi. Nuk e vëmë fare në diskutim të bëhen apo jo detyrat, thjesht japim mundësinë të zgjedhësh direkt pas shkollës apo pas pushimit. Pra nuk e vendosin ne ti do t'i bësh detyrat në filan orar të ato tonat urdhëruese të zakonshme që fëmijët i bëjnë edhe ti urrej. Detyrat pastaj. Detyrat do bëhen pas zgjidhjes së orarit dhe fëmia ka më pak gjasa që të kundërshtojë pastaj diçka që e ka vendosur vet. Ose për shembull, ça mund të qumshi për shembull, shumë luftra bëhen për të pirin e qumshit, e do qumshin e mjalt apo me sheqer. Qumshi do pihet, po e do qumshin të mbylçuar me mjalt apo me sheqer. Spinaqin për shembull, po unë jam munduar të kujtoj luftrat që bëhen, që zhvillohen çdo ditë luftrat në tojnë, që zhvillohen çdo ditë me fëmijët. Spinaqi është një prej tyre. Spinaqin e do gjell apo e do tav. Dhe në qoftë fëmia na sfidon dhe na thot që nuk dua spinaq fare, nuk e dua as gjell as tav, atëherë me zë të qetë, pa u nxehur, i themi që e po mirë, me qenë se ti nuk zgjodhe, atëherë këtë radhë do zgjedh mami për ty, do ta bëjmë gjell. Sigurisht do kemi të reagimin, jo, do ta zgjedh unë, dua tav, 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 i themi që këtë radhë do të zgjodhi mami herës tjetër kur të blejmë spinaq, do kesh sërish mundësi të zgjedhësh, dhe të gjitha ato ankesat e tjera, jo, e doja kështu, e jo kështu, i bëjmë sikur nuk e dëgjojmë, pra nuk i kushtojmë rëndësi. Pasi në qofë se neve pas shumë të qarave që ka bërë fëmija e themi e po mirë, ja po ta plotsoj qefin këtë rallë, po mos e bëjmë më herë tjetër. Do japim fëmis të kuptoj që ne mund të manipulohemi, pra që ajo joja e mamit nuk qënë ka jo, mund të bëjmë po po usollëm në këtë mënyrë. Kështu që kur themi jo, duhet të lëm jo dhe kur themi po, duhet të lëm po. Paka shumë këto ishin pika që të doja që ti praktikoni me fëmijët, pra e para ta rikonstruktojmë shtëpinë ashtu që t'i japim fuqi fëmijëve që të bëjnë shumë gjëra vetë, t'i mësojmë, t'i bëjnë gjërat vetë, t'i mësojmë, t'i bëjnë vetë. Dhe e dyta që t'i japim sa më shumë mundësi për të zgjedhur. Sigurisht do ketë gjëra që fëmijët nuk do kenë asnjë mundësi për të vendosur për atë gjë. Për shembull, për të vajtjen te mjeku, fëmia nuk e vendos askur asi se si do shkojë te mjeku, këtë gjë e vendosi vetëm prindrit. Për shkollën që do ndjeki fëmia, janë gjëra që fëmia sigurisht nuk ka fjalë për të dhënë. Gjithsesi në mendoni ku keni më shumë konflikte, mendoni në ato pjesë që keni më shumë konflikte, çfarë mundësi zgjedhje mund të jepni fëmijës tuaj. Dhe pasi keni thënë fjalën, qëndrojni asaj fjale. Sepse ne manipulohemi kur the Estela shumë shpejt, edhe ndonjëherë bien prej edhe të qarave të fëmijëve dhe ne i bëjmë të kuptojë që po qafi, mami ja plotson, kështu është, dhe një tjetër gabim që ne bëjmë ndonjëherë. Dhe ja përforcojmë pasaj të qarët si mjet për ta arritur qëllimin. Po, për ta kërkuar atë që ata duan. Mirë, Estela, ne meqense jemi në minutat e fundit të programit, u vërtet falenderoj shumë për këtë temë kaq të bukur. Kaq të mira, tema që mbahen mend, të paktën jam e bindur të gjithë ata që kanë ndjekur emisionin, edhe puntatën e kaluar, janë tema shumë bukur për të qenë prindër pozitiv, pra kush nuk do që të arrijë këtë qëllim. Le të mos jemi shumë kritik ndaj vetes. Çdo hap përpara, le ta ashtu siç themi që të vlerësojmë fëmijët për çdo hap drejt përparimit, dhe veten tonë duhet ta vlerësojmë për çdo hap drejt përparimit. Nëse vetëm në 50% të ditës tonë patëm zërin e qetë, pastaj e ngritëm zërin, le ta vlerësojmë vetëm për atë 50%. Dhe duke shpresuar dhe duke përpjekur që të tjerë ta kemi 70%. Inshallah. Mirë, faleminderit Estela, faleminderit fëmiq. Ne dëgjohemi në të tjera emisione. Kalofshi sa më bukur, fundjavë të këndshme.